Bllokimi i 100 udhëtarëve të Kosovës nga Serbia në kufit e saj me Kroacinë dhe Hungarinë për akmarrje pasi u votua në favor të Kosovës në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, Prezidenti i Republikës Multietnike Europiane të Kosovës, Radomir Dimić, i kujton kohën e Milošovićit. Gazetari serb thot për Kosova Press se vendimi i autoriteteve serbe për ndalimin dhe mbajtjen e qytetarëve të zëvendës drejtorit policisë dëshmon se Serbia nuk dëshiron normalizim me Kosovën. Ishte një vendim i keq dhe i turpshëm Beogradi, vendim që na kujton kohën e kaluar të Slobodan Milošević. Si vendimi të papërgjeshëm nuk mund të ketë asnjë justifikim, thot moti ai. Ndonse Serbia po e luan rolin e viktimës, Dimić thekson se Serbia duhet të kërkojë falje qytetarëve të Kosovës për ndalimin që u ka bërë në kufi. Ndërkaq dhe eksperti i sigurisë Betri Elezi është shprehur se efektivet e policisë ndaluar nga Serbia kanë keq trajtuar dhe lënë pa ushqim medikamente shëndetësore. Elezi ka thënë se policët nuk u ndaluan, por u rrëmbyen nga autoritetet serbe. Ai tha gjithashtu se kishte dyshime se zëvendës drejtori i policisë dhe policët e tjerë të ndaluar mund të jenë ndaluar me armë biologjike që i përdorin shërbimet sekrete serbe, të cilat i japin më vonë efektin në shëndetin e tyre.